Urnă și-o comandant. Prapë, me të përdredhur ati, ha? E po ç'ti bësh o komandant? Jam marrë shumë me balet. Balerinë sapi. Ora ushtar Bilushi, urdhë shoku komo. Ke kënduar në balet ti? Ë? Jo. Unë në fakt kam valzuar në kor. Mos ja fut kot se korin e këndon solisti. Ashtu është. Po solistin, kush e këndon? A di. A di edhe jo. Solistin e këndon dirigenti. Sa i zgjuar që je, i të mërshëm. Ushtarë Bilushi, kam mbuluar kulturën e divizionit unë. Ashtu është. Jam impotent i madh në këtë punë. Impotent? Impotent. Ua, i të mërshëm je. Shtarë Bilushi, urdhër shoku koma. I shikon këto? Ua, sa të vukura. Bëzylyk. Mund t'i prek pak? Preki. Sa koqe janë këtu? Më duket se rreth 13 koqe. Mendoj mirë. Aq janë. Të bukura? Të bukura shumë. Shumë të bukura. Të bukura, po t'i vura në duar, të futa brenda. E, kështu si ka ardhur koha, më mirë brenda. Ku brenda? Brenda në kapanon shok, komandant. Se të pak të në studion veprat e partis. Që rata e mafi, Bilush. Që rata e mafi. Ashu e shoku, homo. Ashu komo. Ora, Bilush. Urdhën shoku, komo. Të kujtohet herën e fundit me komisarin, çfarë zbërtheve? Po si. Më kujtohet si nesër. Pantalonat. Shpantalona, më, shpantalona. Më falë, shulin, shulin shoku komo. Shulin, pra, shulin. Po shoku komo. Shulin. Shulin. Ore, Bilush, urdo. Më kanë thënë se ke filluar të mësosh anglisht, e? Lenema, vdes për gjuhën. Si? Mos më luaj atë gjusit e në përkës. Unë them gjuhën e huaj, do më thënë ideologjin e huaj. E pra, dhe unë pra të e kanë fjallën. Anglishten, italishten, kineshten. Do më zdo. Po pra. Do më zdo. Se dhe një dajo e ke në Amerikë ti. Shma kujtove atë shkretin. Aj po vdes për bukën e gojës atje. Mirë ti bëhet. Ashu. Se vetë desh. Po, po. Vete kërkoj. Veti hëngri thuaj. Por e Bilush. Urdhër shoku komo. A ditë më thua shti si i thonë anglishtë të dashuroj? My love you. Si? Si i thonë? My love you. Që ma hapa të gojë si bunkeri repartit, mëre. Degenerator. Ua. Degenerator, thash. Ua. Dhe tani, hajde të më bëbiesh nga pas mua. Ku do shkojmë? Ku do vemi? Pse stregon? Fol! Fol, tashi. Të lutem. Më ndiq nga pas mua, thësh. Ku do shkojmë? Tani, ne të dy do këmbej mendime. Aha. Do më pyesësh ti mua. Po. Po. Jemi në një zonë kufitare. Jemi në kondita lufte. Në zonën e Peshkopis, për shembull. Po. Urdhëro. Ja, për shembull. Më pyet. A duket Greqia nga Peshkopia? Ha, ha, ha. Sa buda la që je. Pse? Po ku të lë mali i fatë, more, që të duket? Ua, sa i zhuar që je. Tani, do të bëjë unë një pyetje, Bilush. Po, shokum. E zëmë. Si esh, mora man, si e. Jemi gjithmonë në kondita lufte. Po, polak. Jemi gjithmonë në kondita lufte. Po. E zëmë se të kanë zënë ropë.
Rob Zoti. Jo Rob Zoti më. Rob Zoti thot. Rob lufte. U tu tha dgjua. E zëm more koqë ka ndarë e zëm, tu tha dgjua. Sigur dron. Tani. Po. Oficeri të pyet, jep përpara po. Pushkatimit. Po. Fjala e fundit pas vdekjes. A pas vdekjes? Pas vdekjes. Parti lardis. Çu më pas vdekjes? Para vdekjes. Aha. Rof të të marsi, festa e nënave. Edhe e motrave. Dhe motrave. Tani, të afrohet oficeri nazist, edhe po, të pyet. Po. I dëgjon këta zoq që bëjnë ciu, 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 ciu. Ciu, ciu. Eh? Po. Ciu, ciu. Eh? Të kujt janë? Të inteligjencë servisit apo të CIA-s amerikane? Janë zoq të partis. Pu, traftar, nazist. Kë pështu të bërqen! Jo, atë nazistin. Atë, nazistin. Poshtër tjesh. Ashtu të lumë të pilu. Ashtu të lumë të pilu. Po shoku komo. Ashtu të lumë. Tani e zëmë se... Pa. Oficeri nazist të afrohet për sëri. Prap a i. Prap, atë pun ka i. Sa i poshtë, po qka me muam? Atë pun ka i, bilush. Të afrohet edhe të thot të gëveshi. Pa. Këdo më shumë ti të thot. Je për para pushkatimit. Këdo më shumë nënën tënde apo nënën parti, si do i thuash ti? Ajo dihet. Nënën tënde. Maske. Faleminderit. Ju faleminderit. Faleminderit.